Prokuroria e Posaçme Antikorrupsion ka firmosur 22 urdhra arresti për ish komisioner të qendrave të votimit në Shijak në kuadër të hetimeve për dosjen 339. Ish komisionerët akuzohen se kanë lejuar votimet pa rregullta të personave të tjerë në 3 qendra në Shijak në emër të shtetasve që ditën e zgjedhjeve kanë qenë jashtë shtetit. Komisionerët e qendrës së votimit në Shetel, shtetasit Shpëtim Stafa, Elidon Stafa, Ramiz Tuda, Fredi Marku, David Biba, Emilian Tuda dhe Redi Hysa kanë lejuar persona të tjerë për të votuar në emër të 22 shtetasve që ndodheshin jashtë vendit. E njëjta gjë ka ndodhur edhe në qendrën e votimit në Kopshtin Rubie, ku komisionerët Bashkim Allushi, Jakub Bregu, Altin Lala, Kasem Lala, Kujtim Uruçi, Zyra Lala e Qemal Domi kanë lejuar votimin e parregullt në emër të 7 personave që ndodheshin jashtë shtetit. Po kushtu në qendrën e votimit tek shkolla 9 vjeçare në të njëjtën zonë, sipas SPAK, shtetasit Besim Bregu, Indrit Bici, Mehdi Lala, Agim Lala, Oriada Lala, Bujar Sula e Qazim Lala kanë lejuar me dashje votimin e parregullt personave të tjerë në emër të 23 shtetasve që ndodheshin jashtë vendit. Sipas SPAK, gjatë hetimeve është identifikuar shtetasi Amelin Zeza, i cili rezulton se ka votuar në emër të personave të tjerë më shumë se një herë. Pas evidentimit të këtyre rasteve, prokuroria ka kërkuar në gjykat caktimin e masave arrest me burg për 11 persona, arrest shtëpie për 8 të tjerë dhe detyrim paraqitje për 3 të pandehur. Për aksionin reagoi edhe kryeministri Edi Rama, i cili vënë dukje se arrestimi i komisionerëve politik të dosjes së famshme të Durrësit vjer në pa domosdoshmërinë e depolitizimit të administratës zgjedhore. Rama thekson se 14 pandehur janë ish komisioner të Partisë Demokratike dhe LSI-së dhe 8 Partisë Socialiste, ndërsa sipas tij bëhet fjalë për 22 individ të gabuar në vendin e gabuar dhe detyrën e gabuar. Dyshimet e prokurorisë janë se deputetët e Partisë Demokratike dhe LSI-së në bashkëpunim me ata socialist kanë lejuar votimin e parregullt në favor të Partisë Socialiste.